vajza dhe gra hiqni dorë nga varësia ndaj burrave. Aulona Mosta, ngjarjet që ndodhin në ambient që na rrethon, lagjen, qytetin, shtetin e të tjerë na bëjnë të reflektojmë dhe të flasim jo aq shumë për historinë konkrete me dëshirën për të thënë ca thashë theme dhe për të shtyrë kohën deri në ngjarjen e radhës, por për fenomenin i cili shkon përtej një historie që bëhet publike dhe mediatike për shkak të emrave të përveçëm që ka brenda. Dua të flas për fenomenin që historia përveç me nxjerr edhe më në pa falmundësisë që jep kujdo të jap mendimin e tij nëpër komente dhe që të ndihmon ty të kuptosh shumë, të kuptosh për mendësinë e një shoqërie të tërë, vajzash dhe grash, që të vetmin qëllim në jetë kanë burrin, secila për arsye të ndryshme, dikush për të shëruar e për të shpëtuar nga traumat e fëmirisë e adoleshencës me meshkuj familjar të dhunshëm, dikush për t'i shpëtuar varfërisë, dikush për të mbushur boshllëqet e varfërisë shpirtërore dhe mendore me pasuri materiale, dikush për të përmbushur ëndrat e fëmirisë me princin me kal ku jetuan të lumtur për gjithmonë e të tjerë të tjerë. Arsye të ndryshme. Përfundimi i njëjtë, varësia nga një burr, sepse kështu na kanë mësuar, rritur e edukuar, bër lavazh truri. Burri mbi çdo gjë, burri para të së gjithash, burri padyshim para vetes tonë, burri deri në frymën e fundit që jepet për burrin padyshim. Burri padyshim që është shumë i rëndësishëm, por kur shihet si partner, jo si zot i jetës tënde, burri është shumë i rëndësishëm, por kur të plotson, jo kur të zotron. Dashuria është motor i një jete të lumtur, por kur është e shëndetshme, jo kur të sëmur. Vetja është gjithmonë e para dhe vetja ekziston edhe kur burri s'të do më, edhe kur burri të lë, edhe kur burri ikën, edhe kur burri të ndëron. Vetja, ajo s'të lë asnjëherë në baltë, prandaj të lutem, mos e tradhto për një burr që të tradhëton.